Mirë të ndëruar, zonja e zotrinë, përshëndetje, mirë se po takohemi këtë javë në RTK Prime. Sonte, në studio kemi një rrëfim ekskluziv për parën herë në një studio televizive në Kosovë, është General Rahim Ademi, i njohur për të bëmat në luftën e Kroacisë dhe jo vetëm. Rrëfimin jetësor të ti do të shpalosim ekskluzivisht sonte në RTK Prime. General, mirë se erdhe. Mirë se u gjejmë. Është kënaqësi që t'ju kemi një studio dhe të marrim rrëfimin tuaj ekskluziv me që këto ditë po qëndrojnë në Kosovë. Ju njohim gjithë si general luftës, por për jetën tuaj pak dim në Kosovë. Në fakt, kush është General Rahim Ademi? Ju vini nga Vushtria, po? Po, unë kam lindë në fshatin Karaç, afër Vushtrës, atë e kumë... Fëmirin e ke kalu aty, apo? Aty e kumë kalu e fëmirin dhe aty e kumë krye shkohën fillore edhe gjimnazën në Vushtërën. Në Vushtërën. Në cilin vit keni dalë nga Vushtëria? Nga Kosova praktikisht? Nga Kosova kam dalë në mas kryes gjimnazët. Në vitin 1972. Atër e kom regjithru e Akademi Nushtarake në Beograd dhe ato e kom krye deri 1976 në kom diplomu në Beograd. Atër nuk ka qenë një periud forte e labdishme për Shqiptarit, besoj në atë kohë. Si ka qenë jeta në Akademi Nushtarake se Shqiptar atër? Fa, në atë fillim, jeta Nushtarake në Beograd ka qenë ndikimin e një presionit që ka pas ndaj shqiptarve. Ashtu edhe ne shqiptarë që kina studiu në Beograd, kina një shtypje ndaj njeve. Me qëfar grade keni dalë nga Akademia Ushtarake? Nga Akademia Ushtarake kam dalë si nëntogër. Nëntogër? Nëntogër, i artillerisë. Një artillerisë. Të më thonë, unë e kom kryo vaj Akademinë Ushtarake, dega e artillerisë. Artillerisë. Po karriera juaj Ushtarake, pasi përfunduat Akademinë, si u lidhë me Kroacinë? Më basë kryo se Akademisë, mu me dërgu në një garnizon në vaj Rogoznica, afrë Shqibenikut. Aty ja kom fillu karrierës time të ushtërisë, si nën të gërë. Pastaj? Si rodhën gjërat? Pastaj gjërat kanë shkue normalisht. Një karriere fillimit ka qenë shumë mirë. Unë atër e kom pas një sinë matë mirë saj përkes gazetëshmërisë në armatën Jugoslave. Me 25 vjetë, kër i kumë pasë, unë e kumë marë gradën kapiten. Kapiten? Të atërë kam qenë kapiteni ma e ri në armatën... E ishë Jugoslavisë atërshë? Ishë Jugoslavisë, dhe më thonë, me 25 vjetë. Dhe detyra ju i ka qenë mbrojtja? Detyra jeme ka qenë si komandant i një gazerme aty në Rogoznicë. Aty ka qenë vaj... një bateri që e bon e artillerisë, kondraj për posa që rishtë të kona e kondraj anijeve. Por, si shqiptar që ishit ju, por edhe të tjera dhe tje, këtë pozit që e fituat me dje dhe me punë, nuk është që ju lanë shumë rahat në atë kohë, sepse nga ajo qëfar kam ledzu dhe kam pa, filluan reprekusionen da jush. Basë 1981, basë demonstratave që kanë qenë të regullta në Kosovë, që kanë qenë demonstratat për... Kosovën Republikë në atë kohë? Për kërkimin që të Kosovë të bëhet Republikë, atëre kanë fillu e një përshtypje të madhe ndaj... ushtarve, shqiptar, në fillim ja ka njës me ushtarë, tamë si ju në shkodhë matutje në oficera dhe oficera shqiptarë.
kam bërë një shtypje të madhe. Aja periudhë ka qenë shumë e rëndë për ushtarët shqiptarë që kanë kryu ushtrinë në Armatën Popullore të Jugosllavisë, sepse fillon t'i montojnë procesat politike dhe shumë shqiptarë kanë janë dënuar me burg. Mesin atyre që janë dënuar ishit edhe ju, po ju dënuat se me akuzën që bënin ish regjimi atëshëm që i ndihmonit shqiptarët, apo? Do më thonë të mbaroj këto, po. Mas pare ja ka nisë me shqiptarët. Kretë ato procese kanë qenë të montume dhe shumë shqiptarë janë kanë të dënuar prej 5 dhe 15 vjetë burg se i dënojshin si që kanë bajt, kanë desht me i helmue ushtarët, me ikë për në Kosovë. Junë gjithë në tullifarë anë. Sa ka pas në kazermen ku ju keni qenë përgjithë shqiptarë? Po, për të one, kur këmë qenë atë, tamë që mu më kanë qurë në Shqebenikë në prekomandë, ka pas 500 shqiptarë. 500 shqiptarë? 500 shqiptarë. Unë kërë e kom pa që vashtypi janë të bo ndaj, ndaj shqiptarëve, unë i kom brojt shqiptarët atë. Asë një shqiptarë atë se kam s'kam varu e në burgë. Sëpse këtu deshat pës? Se qyshë në ardhë në shtri që ashtu jënë këtë të shpia, pa kur farë trëturash. Se ato trëturat i planifikojshin vaj kosi i ushtrisë Jugoslave, ato që je bëjnë organi bezbednosti vaj. Ato i modifikojshin në bazë treshme deklaratat i atë këtyne shpionave, se ata keqin e shumë shpionave dhe në shqiptari. Atër i përgadishin e vaj mundtime politike për ushtarët. Po, e ditura e ko? Onë i mbrojta në një mbledhe, kur kanë qenë gjithë komandantat, një taj ka vdeka i. Më thonë mu qyshto situata në kazenë time, në Shqibenik, kur në thash kazenë time, super. S'kam kur farë probleme, krej në regullë, ajme bërë e pa mundësh prej 500 shqiptarëve që s'ka në i rident. Se e pa mundë shumë prej tyne që nuk është në i armisor. Por armisor u shpallët ju? A e theke për ështare e pa mundësh prej 500. Onë jë dërgova, thash, të onë garantoj që s'ka të onë krejnë. Pa, kishte presion nda jush? Aj ma bone, tha, e pa mund do të shosë se ata s'jo në rritë që që bonë në staklë në më zvonim. Nuk jë në rritë, që që me a bo Shqipë, si mi shti diko në pjesë që s'mundit me ndiku e okolina, vaj, rathina. Të mbyllu në hermetikishtu që s'mund të marim vesh se që pëndodhë. E pia aso e dite, mua më kanë thirtë në të nesin pyrtje, janisin, tanë që më kanë, vaj, më kanë akuzue, se po merëna, se kam qenë antar i grupit ilegal prej 72 dhe 86. Do më thonë, 14 vjetë kam qenë se ilegal në Armatën Popullore të Jugoslavisë. Me qëllimin kryesor që Kosova të bëhet republikë, e rezultati fundit më ju bashkue Shqipërisë. Aja ka qenë akuzata me e rëndë në atë kohë, dhe më thonë, ata theshin, vaj, qëlanë 136,
me kontrolacionin e Kosovës. Po, sa u dënuat? Mu atëre një grupë shqiptar në kanë. Sa vetë a ishit? Ishëm aty 10 vetë, kena qenë 8 teprore dhe 2 civile kanë qenë prej Slovenisë shqiptarë. Të kujtuan e emrat e tyre? Kretë kena qenë oficer. A të kujtuan së emrat e tyre? Unë e kom pas i gradën matë naltë, kapiteni klasës parë, ka pas poruçnik prej atyne 10-ve. Do me prej atyne 10-ve që na kanë Burgos në Sarajevë, 8 vetë i kanë bërë si kur 10. Do me thonë, kreti kanë pranu ato akuzat që i montojshin oficerët e sigurimit. Vetëm unë edhe Agim Mehmeti s'kina pranu asë një gjohë. S'kina pranu? Agim Mehmeti i Gjakovës. A i ka qenë kapen në klasë, por edhe mu e më dënu në 3 vjetë e gjyshë burgë, a Agim Mehmetin e dënu në 3 vjetë e 9 mujë burgë. Do me thonë, ne humbëm, se dhe në 3 vjetë mundesh me qenë aktiv. A këta kreta gjokerat që kenë, që u bon shpiuna të sigurimit të ushtarak, aty në ju dhanë minimal dënime edhe bas gjykimit ilëshun të shpia. Po ju nuk mbajtët komplet burgun, apo jo? Po në të që i një në kuet, në që e kanë, për mu e kanë atë dënime e kanë anullue dhe e kanë këthyë për seri në rëgjëkim. Në rëgjëkim i kanë dhonë edhe një vjetë për sasë kom nejtë në burgë në Sarajevë. Më dhonë, ne jemë pionir të parë për qëshjen që Kosova të botë Republikë dhe shteti vjetët. General, sa të ka këtë dënimi efektivisht, sa ke qëndru në burgë me vite? Me vite 10 muje 10 muje gjysë. 10 muje gjysë. 10 muje gjysë. Gjatë kohë sa keni qëndru në burgë? Maltretime, raje, marjen, pytje, tortura ndryshme? Gjatë qëndrimin e burgë aty kena, onë saj përket meje, se onë s'panojshë ako gjo, se kur panojshë dhe i edhe tjetë, i asish. Për gjdo ditë, do më thonë, pësi që kishtë maltretime, të morë në pytje prej me gjesi dheri natë. Ata ndrojshin timat, onë me që e vetëmë. Gjithmonë do të me qeni për vetëmë me ditë që po fletë, se ata në atë mënyrë u mënëshin që pëse që kishtë me të shkatruat, anë që këtë shkatruajnë, pëse që kishtë e merë lojnë e tyne. E merë lojnë e tyne. Ndërko, pasi përfunduat, pasi dolet nga burgu, pas 10 muaj e gjysë, si vazhduat? Mas 10 muaj e gjysë, atër e kam qenë në Shebenikë, se nuk më kanë dhonë dhe tyrë. Do më thonë, gjyqi ushtarak, suprem, e ka anullua ato, të në që unë më këthije në Shebenik. Në pozitën që ke qenë? Ne, ja. Ato më kanë dhoni një detyrë, që sejmë palidhje. Qëfar detyre? Detyrë që s'ka kurfarë me lidhje në komanduse, apo tjetër, do më thonë. Dhe sa vazhduat ashtu? E aty një 2 vjetë, mas aty më kanë qënë për komandë në sinjë. E aty në sinjë atërë komponu e kompasit dhe tyren për zhvillimin e brigades. Në aty më kanë zonë natën iti, kër jëmë ikë prej ushtrisë Jugoslave. Vitin natën ike ikë? Në të nishën, e. Si ike? Me kë ike? Qëfar ndodhe që ike? Në ato ditë
Dikun ka muaj 5, në të nishin, maj. Unë i kërkova me shku edhe unë me vizitu familjen e kisha në Shqipenik ata. Ai komandanti më tha se s'muna me shku. Po tha qysh ta tjetë, po unë me shku. Edhe do të veti unë komandën. Sin, atje në Knin edhe do të më tregoj ma 10 minuta më thirë, tha shko sonte, sot po nesër këthejnë. E onë shkove e mos u këtheva, ja u qova telegramën që më onë nështëri Jugoslave mos shko, kjo shkoj. Përshkak... Do më thonë ai ka qenë fillimi, vaj. Se s'kum godotu me qitë lutjen me se po shkoj pi ushtisëm, kë, unë kështë ti me erë në burgë. Se ka qenë bi këqyën e kosti gjithë morë. Ka qenë bi zhëmi. Po ku shkove në Kroaci, pastaj në Shqibenik? Shqibeti ju bashkan gjitha atje, mas pare. Se atëherë në të njëqin s'ka pas ushtri Kroate, po ata formëshin në ushtrin Kroate në mes mupit Kroacis. Unë u lajmërova e krizni shtabja, bojnë atë. Shtabi krizës? Shtabi krizit edhe. Ata më thamë, shko të shpia, në thirëm, ma gjitho ditve kryetari i Shqipënit ku më thirë mu edhe më tha eja në kasem shkova pi aty t'ja nisën. Do më thonë, jenë nga të parët prej atyre që kanë marë pjesë në organizimin maj parë e ushtrisë Kroacis. Qashtu është. Si ka shku organizimin atë kokur priti lufta më të madhe? Fillimi ka qenë shumë i shtirë. Se unë kërë i kërshkova, unë në brigadën e Shqibenikut, unë menoj që që kanë ata armë, ata s'kim pas kërë gjë iqë. Ishën kanë vetëm dëmi në Bacaqë, edhe ata pa kësa gjona që mundën me i marë elemente për me gjuhe. Në shanska sprava e bënë ata. Pa to, e dikur të në shonë e mora mbi vete dhe me kriju e brigadën, me organizu e brigadën komplet prej formirët e batalionave, pa të artilleris, këto njësit tjera që shkojnë për njësën e brigadës. A kishte dhe të tjerë shqiptarë që punonit? Ja, në aty ja, unë e më koni aty i pare, dhe vjen deka muj i nëntë, Mladiç, Ratko Mladiç, ka qenë zaponik i korpusit Kninit. Ata e bënë planifikimin për me dalë në deti, për Kninit, do me thonë, ka Shqipeniku me Kroacin me prej në dy pjesë, që mos me mujtë prej Shqipenikut nga Spliti, Ploqa, Dubrovniki, mos me pas më asë komunikacion. A në det kanë qenë kryesor armia Jugoslave, se kanë pas monaricin e ditë. Kreta pjesë e kanë mojnë një vetë. General Demi, Mladiçin e keni njohur gjatë kohës, sa nuk nisi lufta, keni dëgjuar për emrin e tij? Jo, kom dëgju se ai ka qenë në Knin, ka qenë, a mi ishim atëre në Sinj, e nisia jonë e Sinjit ka qenë në komandët e Mladiçit. Kështu se kom njoftë fizikisht, po emrin ja kom njohë. Atëre ishte ai naçëllnik i stazherit në korpus. Ndërkohë, kur nisi lufta në Kroaci, ju keni pas një detyrë të rëndësishme në atë çfarë ka ndodhur. Të gjithë thashë ju njohim për një general të zot të luftës në Kroaci, për krahas gjithë generalëve të tjerë. Po ditët e para të luftës në Kroaci, çfarë pozite ju gjetën juve? Në Kroaci momenti më i rastishëm, edhe kryesor, në të nishin,
ka qenë kur mladiqi ja fillon sulmet ka Shqibniku, ka Spliti, ka Biogradi Zadrës. Dhe më thona, ja ka fillu me gjatumetin nantin, notën ishin, edhe ka pas një sukses jashtëzakonisht të madhë. Ai për 2 orë ka ardhë në urën e Shqibenikut, 2 km për Shqibenikut. Ato e kina nalë. Shqibenik ka qenë para se me prepada që këtë e para se me ra. Para se me ra. Para se me ra edhe e mora detyren prej komandantit brigadës me shku me organizu 3 vojarne me zaptuhe në Rogoznicë. Edhe unë e organizova nesrit me 17-18, 2 vojarne, 2 gazema i morëm. Ato morëm marëm topnik, PZO, raketni sustavë nga kundra aerore, municionet ndryshme, RPG, kësi kundra i tenkove, ndryshme pasaqë. Aty e keni bloku dhe e keni zbras mladiqin? Aty e kena bloku, por e blokum kur i morëm dy vojarne, dy kazerme në Rogoznicë. E mas marrë se aty në dy vojarne, edhe në organizova një sit ushtarake të artillerisë. Edhe një sit ushtarake kundra i aeroplanëve. Kundra aerore. Kundra aerore. Dhe më thonë aty gjatë natës, topat e qitëm balë për balë kundra i tenkove të mladiqët. Kër ju ka pajtë topa që i kena pasë atëre, o nalë atë u mbetë. Dhe më thonë që i ka qenë momenti kryosor, këtë për mbojtën e Shqibenikut. Mas partë, pas ditëve, atëre me artilleri, kena pasë artillerinë e madhë, që i kena marrë në gazelë, kena sërmu e mladiqin dhe i kena qitë një 30 km ljarë urës e Shqibenikut. Edhe në pjesën veriore, kur ka shkuë nga me marë Shqibenikun, edhe aty e kina nalë. Do më thonë, gjoja kryesore, lufte me madha në Kroaci, është mbrojtja Shqibenikut në të nishtë. Ajo është fitoria e parë e ushtrisë kroate në Kroaci. Fitoria e parë apo më rëndësishmja? Fitoria e parë. Unë gjithmonë e krahasoj mbrojtja e Shqibenikit dhe depokimin e Shqibenikit është në nivelin e Olujës, Stuhis. Në Kosovë, këtu e dim Olujën si një prej operacioneve ma të mdha. Qatë që jepi unë se i rëndësi që e krahasoj me Olujën. Me Olujën, po. Ju keni qenë edhe në Olujë, apo? Kryesor. Kryesori. Si ka shku operacioni në Luja? Ja, është një pytje që do një spekje ma gjatë. Mundohë shkurtimisht general, përshka këtë kohës? Përshemull, shumë njëzë mendojnë që shlerimi i Knilit, që ka qenë një pikë kryesore, Stuhis, ka gjatë 3-4 ditë. Aja nuk është e vërtetë. E ka zhjotë 9 mujë gjysë. Dhe me thonë, para Olujës kanë qenë disa operacione shumë të rëndësishme që kanë mundësue Olujën të jetë një Olujë, një operacion Blitzkrieg. Stuhive, vërtet? Stuhive, vërtet. Mas ti operacione. Para Olujës këna posë në operacione, këna posë operacioni Zima 94, dhe dimni operacioni, dimni, atër kem pot një operacion Skok Jeda.
Skok, ne tani si operacion skok 95, pa vjen operacioni maj rancishëm leto 95. Pa mas letës vjen Kozjak. Të me thonë, na Kninin e kina shlerue si mas operacionit Kozjak 95. General, shumë njerëz në Kosovë, ata që i kanë lexuar edhe librin tuaj, mbas edhe e dinë historinë tuaj, shumë mirë dhe mund t'i dinë detajet, por unë po ju kërkoj detaje për hir të shikuesve. Çfarë ka qenë roli juaj konkret në Ulluj? Në Ulluj unë kam qenë ai komandant i zonës operative Sever. Do të thonë veri, veri, e? Aja njësie jemi, operacivna zona, që shumë, operacivna grupa. Grupi operacional veriu, po. Veriu e ka shliru Kninin. Operacionin, kush e ka... Komplet operacionin, kush e ka odheqë? Komplet operacionin, kush e ka planifikue, unë e kum planifikue. Dhe me thonë është originalën e ideja ime, e gjitha operacioneve, edhe këto që i përmenë pak për para, edhe tri operacione që vinë mas Ullujes, mas Stuhis. I keni planifiku ju, me kënë keni bashkëpunu në këte planifike? Që ja bojë në ka herë patenti im, original. Po, sepse gjitha fotot që i kërku në shumicën për tyre jeni me... Me ante gotovinën. Me këtë grupin e veriut, unë këmë komandua. A kretë një siti ka komandua dhe i general ante gotovina. Në më thonë, komandanti i ju i ka qenë gotovina, apo? Po, po, qartë është. Po, këtë planin e keni bërë me gotovinën, ju jeni këtu me gotovinën, këta dy tjerti, mba një menë se kush janë? No, e ka to e kom shokt i artilleris është. E këto më është... Një i Shqipenikut, sashtu shtarë. Qëfar moshe keni qenë këtu, a ju kujtohet? A, që ty, ka 30... Rëtë 20 tukësh? 40 vjeqët, se këm pas ma shumë. Janë momente lufte këtu, apo pas lufte? Jo, të luftës, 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 mas të hisë. Mas o lujës, a? Tu e këna pas një mëramje. Ma e menë këtë fotografi ku... Ka dhe të tjera, besë regjia dhe të në shpallus që janë kujtime që sigurisht për ju nuk dhe të harohen kur... Në me thonë, ante Gotovine, unë kam qenë dora djaftë edhe dora e majtë. E ti? E ti. Në thonë, Gotovina... Ka kretë unë i këmë planifikue operacionet, a i ka qenë komandantë, Por në disa pjesë, unë këmë qenë komandant, përshemë. Si në atë rastin? Në që Gotovina ka qenë komandant i zbonë poduqë Split. Splitit, unë kam qenë komandant i grupit, operativna grupa Sever, pa operativna grupa Livno. Mas kësoj i kemi zisa operacione, kur i nërë dhejnë Banjaluku, ato së quen operacione dhe zdrujnë snake Hrvatske vojske i HVO. Më thonë, fuqia e forcëve kroate dhe fuqia e ushtërisë kroatëve në Bosnë e Hercegovinë, HVO. Në gjithë këte luft që ka ndodur, që ka zhjatur me vitët të tëra, sigurisht nuk ka shene letë, por e lavdesh me gjithë se si. Keni marrë plagë në trupë gjatë kësaj kohë? A jeni plagos në herë gjatë kësaj kohë? Në të tretë një më plagosën kohëm. Ta shë pini këto. Në të tretën? Në të tretën. Je plagos me granata edhes, me pluma më shatë? Me granatës. Në thonë, momenti më i lavdishëm për ju i luftës është kur e keni zbrapës Mladiqin, jo Ulluja, apo? Po, unë e masë një sukses madhë, mbrojtja e Shqipenikut,
Po edhe krejt këto operacionet, ku ka qenë mashtiri, aty kom qenë. Për shembull, ku kom qenë edhe me dashki xhep, aty mas asaj me dashki xhep. Po sepse për atë do të flasim, se për atë u akuzuat pastaj. Po jo, më konë, gjithmonë ka qenë do momente shtira, kam qenë. Po, a ka qenë e vështirë, sepse këtu, prej aqë sa kemi po, të tjere që janë në moshë pak më vjetër e din më mirë, po sa qërisht e Bosnjë lufta për shkak këtë popullatës se përzirë me nacionalitetet ndryshme? Onë pjesën prej 94-ti, 95-ti ka qenë bashkë në Bosnjë. Bashkë në Bosnjë, kom qenë komandant i grupit operativ Livna, saj përkes një bashkëpunime, kina po shumë të mirë edhe me muslimant, edhe me kroatë, i kina posë super një bashkëpunim. Do më thonë, gjatë këtyne, 94-95, na ju kina nimu shumë njësive muslimane. Në Bosnjë? Bosnjaki, në Bosnjë. Se ata, atëri kishim, në ato viti, kishim se aleatë. Po mënoj, a ka qenë ma shtirë, ma kompliku me lufta në Bosnjë, apo ajo që fare keni bërë në Kroaci, si që është Shibeniku, si që është Oluja, këto, Knini? Nuk kom nej farë, që thojmë, ndryshimi, njëj ka qenë. Njëj ka qenë. Saj përket neve. Me qëfarë bilanci ka përfundu lufta në Kroaci ushtarakisht? Qysh me ndonë? Me qëfarë? Me humbjet që janë shkaktu në atë kohë, qovë nga ona juj, qovë nga ona e Sërbis, forcave Sërbis. Ka pas humbje, ka shumë vdekon që kam vdek prionës Kroate, ka edhe plagum, por kina pas në gjithmonë një fitore, mashtore, gjatë aty një luftëve. General, ka shumë shqiptarë të cilët dijen me emna, me mbi emna që kanë qenë pjesëmarrës në luftën Kroaci. Disa prej tyre janë heronje dëshmorë, për disa prej tyre thurën lavde dhe atje edhe këtu. Ja. Sa prej tyre i keni njohur? Kur flasëm... Në kemë Berishën, a e keni njohur? Kur flasëm për luftë, flasë veçëm për këto. Po, ose të flasëm. Eshtë libri... Samo Istina, e vetëm e vërteta? Vetëm e vërteta. Po, kësaj përket shqiptarve, onë që kom luftu, që kanë qenë njësi time, ka qenë Aziz Hyseni, këto është pukovnik, shumë e prorë i mirë. Êshtë këtu sot? Këtu është në Kosovë. Kosovë. Ka qenë Milejmë Shukaj, pilot. Në mukë që ka qenë mas tepërmi, kam qenë edhe me akim qenë kine posë një sa këm qenë gospiqë. Unë këm qenë si shefi i ati... I agimit. Se e ka qenë brigodën në nëntë, unë këm qenë se zavens komandantit operacion grupë që ka mërë kretat pjesë like poshtë nga Istra. E ushtarë, e kom një ushtarë këto vjenë, ka herë Ademi e kom vjemnin, këto është për i Shales. A i ka qenë ushtarë i thërë, po ushtarë i mirë. I ka kryë detyrat si duhet. Për Bekim Berishën flitet shumë Kroaci, general? Për Bekim Berishën në komunion, Bekim Berishën në 92-tin. Atëra i ka qenë i plagum, ka qenë në bikqyrin e shëndetit, në Opati. Në luftë, onë s'kom, që thënë, nuk kom... S'ke pas kontakt më ta? S'kom pas kontakt, kom dëgju si ka qenë ushtari mirë, u plague, saj përket këtyne komanduse, anë ka qenë ushtari thjeshtë. Më thonë ushtari thjeshtë.
sepse në Kroaci është një ministri për veteranët, nëse zgaboj. Janë edhe shqiptarët që mlidhen bashkë atje, një numër goxhë goxhë madh. Ata i njohun ata këtu, po sa i përket, unë e di se ku vinë në misionet juve, ata paraqiten si janë generala, në tonë këto. Por generala në Kroaci e kisë vetëm një. Ta që e kam përbollë, këto? Tirë, ta që i ki, veç me të treguën, ja, isha njerë në gjuti, mas luftë. U këthim të një plak. Edhe plaku në thirë në kafe, e tha, generali, kom një pytja, a bom me ta qitë ka, që të më thash, në që se di, unë të regoj. E më bërë në general, kur rehet ma shumët? Ola, për e si e buna plokë, ma shumët rehet ma gjëtise, se cili gjëtare, unë e poshë leprin, a e poshë arushën, unë e plagova, po së muta me gjithë, thash, ma shumët rehet ma gjëtise. Plokë më bërë, tha, ma gjëtise dhe ma gjdo luftë. Edhe unë e jashtriva dorën plokë, thash, për qëto dytën, po të jashtri dorën se mas luftës, krejtë jënë generala, krejtë jënë heroja, krejtë në tonë, edhe bonë ata heroja ata që se kanë nije barutin e ere së kërkun heqë, asë luftës se kanë po. Fatë këtë si shkë ndodhë në shumicën e luftrave që ndodhë? Do me thonë, mas luftë... General, gjitha këto merita që i thatë, një i pari që i keni njësë në organizimin e luftës, keni u theqë dhe dizajnu, operacionet më të rëndësishme të Kroacisë, si kur po atë një tendencë që të mos pranohen shumë pas përfundimit luftës dhe për këta arsye keni bërë dhe botimin e librit Vetëm me vërteta. Qëfar ndodhi në ndërkohë? Nuk deshën të pranojnë Kroatët këtë merit tuajnë, këtë pun tuajnë, apo qëfar? Apo kishte elementet caktume që nuk ju pëlqen të kjo? Mas luftës, unë e kom po se e kom vrejt. E kom vrejt. Se e vërteta po bëhet rren, a rrena po bëhet e vërtet. E në basë kësaj e kina pas një festim para 2019, për qëtë operacion Zima. E atë ishte si Ministria e Mbrojtjes, ishte si organizatorë. Në të fa manifestimi, ka qenë manifestim në vetë lartë të Kroacisë. Në të manifestim, kërkur se përmen në grupin operativ Livna që ka planifikue, komandue me gjitha njësit edhe sukseset ma ka pasë. Po e hiqin, kërko se përmen operativ në grupën Livna. E mas asaj, unë e thira ministrin e mbrojtjes, kësi që hiqin generalën, i tha që së është mirë, a i potezë. A i më thonë, më bëne, shkruje librin. Ani, i thash unë e general ministrin, do të shkruj. Po kërë e kom shkru, të s'pi pëlqen. S'pi pëlqen, e? E, që është. Dhe më thonë që se koha, sa shkon koha, gjenjet po ndryshojnë. Sepse ishte edhe një diçka tjetër që ju shpret paknasin e madhe, ishte filmi Generali në cilin ju nuk ishit askon. A Generali për atë, a i film Generali atë katastrofë, atë është e vërtet vetëm a i momenti kër vjen të gjmoni në kështjelën e Kninit. Dhe është një foto ku i dhe bashkë të njështë. E vërtet, e vërtet. Krejt tjetër është rënë. Në atë film, përshem në atë film general. Jo, është një foto tjetër, kur është parë gjyra e foto, barë dhe zinë, një tjetër e gjelë. Sa të shqie, jo, një tjetër. Që e këtë të vinë, këtë unë jem atë të ministri Shushak. Në më thonë, në atë film, asë një sekundë. Së është vërtet? Se kanë të regu e realitetin. Dhe më thonë, vetëm e vërtet të është kur vjen të gjmoni me helikopter, kur vjen që të fotografi, aty lajmërojnë në film, që të janë vërteta.
E unë e kom i pare dhash deklarat që filmi s'është realitetit, të tanë që e mburë. A pas këtyre reagimeve, a i pranoj, a ose a i përmirësoj gabimet, jo, po të themi kështu shteti, sepse ju edhe pa ditët të shtetin, sepse ishit i pak nashën me shumëzimi me pasin. Ja, kërkosi, to shtia to pranohen gabimet. Kjo liber. Vetëm e vërtetë. E që që bënë këtë zyrtare luftën të Kroaci, që ka qenë dhe tash, aja hidhët poshtë. Hidhët poshtë? Veç tash ja kan fillu e kryetari i Kroacis, Milanović, që gjithdo flerim për i libri si merë dhe Ishte një foto regjia e lutin me përnë edhe foton kur merë dekorat, minjoje. Minjon matë nalë të ushtarake. Matë nalë të ushtarake që e merë në vitin 2020. Nëse zgabohem këtu nga prezidenti i Kroacis. Milanović e më ka dhonë. Kjo është ndërimi më i lartë? Kjo është ndërimi më i lartë që mund të me marë një ushtarak në Kroaci. Me thonë, po i bie që e pas kam pranuar në një platforme, e pas kam kuptuar, apo? Po, për shemë, kanë mujtë shumë kryetarë para Milanović të me ma dhonë, po s'ma kanë dhonë. Që kanë dhonë? A kanë pas një arsye të cilën ju e dini? A, se di ju në arsye në ti. Sepse, kur juftuan në Hagë, ju akuzuan për operacionin që e përmendet pak ma herët, JP, 93-in. Po, 1993. Kam lexu dhe kam pa interpretimet ndryshme se ju morën për këtë edhe pse jeni shqiptar, apo? Unë e kom qëkru në liber këtu. Një fjali. Ma mirë mu më më dërguhe se nej trim të reshëm. Se kishte trima të reshëm jatë në të po? Si gjithkunë. Po mendoja se edhe të në Kosovë kje trima sa dush. Jo, trima të reshëm ka gjithandej. Do thonë, ma mirë generalë me qu, Hagë, se me qu në vitezat. Vitezja bojnë një trim. Po qëka ishte kjo aksion i Gjepi Medoku? Qëka ishte? Kjo ka qenë një... Me javë të regu... Sinqerisht. Në atë kohë, Kryshevit, Bobetku, generalët, ju dufke një fitore. Një fitore madhe që me këthyje nivellën e lartë të ushtrisë kroate në botë. Se gjatë operacionit të Maslenica, aty s'ju në të reguhe shumë. E atërë ju vykë një fitore e madhe. E planifikojnë që atë medashki qepë, unë e këmë planifikua të. Dhe që kjo dora e artë, djathë. E masa operacion ka qenë i shkëllqyshëm. Në cilin pjesë është zhvillu? Ku? Zhvillu prej Gospiçka me Doku Graçaci. Atje një pjesë të Velebitit, malë të Velebit është i madhe, atje si Gosharë. Dhe për këte ju shkut në Hagë u shpallët pa fajshëm? Në basë asaj, atërë kanë dërhy diplomatikin ndërkomtar dhe ka bërë një presion të madhë të presiniku Tuđman që mu këthy në pozitat e filimit të lutës. Gjatë aty në këthesave, në pozitat e pare që kina pas, ato kam bo disa krime, disa pa leje time. Por krime kanë? Kanë bo dheka i kanë kallë fshatat. Atere gjyqin tërkoptare i ka qua i. Ju shpallet pa fajshën dhe të? I ka quaj akuzatët, ndaj me, edhe unë jëmë shku, vullëtën arishtë. Sko më dashtë me ikë, thash, që fëse më kanë akuzu, generalin nuk ikë,
Generali shkon atje, i përgjigjet gjyqit. Edhe mbas një pjesë që kom nejt në Hagë, atëre kur kam po ata që i kam po dokumente krejtë, se unë e krejtë kom punu si ushtarë profesionalist, i ju kom bëjt gjitha regullat e ndërkombëtarët luftës. Edhe ata e kanë kanë dhe pomë këtë landë të time e ka këthy Kroacisë. Bonë jo që adoni, aja e ka lo durtë. Këta kërërën në Kroaci, ata më vend që me thonë edhe na s'kem fakti kërëfara, ata e qojnë akuzatën dajme që ti tregojnë Evropës që qyshna po punoj mirë. E qaj proces ka zhatë një vetë në Zagreb. Do me thonë, unë e kum kalu trëturat edhe në Hagë, edhe në Zagreb. Me të njëtë akuza? Njëtë akuza. Hagë i ka që durë të këta unë pa ditën. Aty ka qenë një proces shumë shtirë. Shumë shtirë. Ma i fështirë ka qenë Haga po në Zagreb? Zagreb ka qenë, shumë fështirë ka qenë. Pse ka qenë ma i fështirë në Zagreb? Po ka qenë se u më nëshën krejtë fajtë me me ilanë muë në shpinë teme që javonë. Aty këna pasë, aty këne tonë liberë i këmë caktu, këmë pasë dëshmëtarë të reshëm, Kroatë për shemë. Që kanë gradët generala, janë të në libre 5-6, po si këmë cek edhe generala që kanë të regu të vërtetën. Mishëm, se du të flasë edhe për një... Basë një vitve, atëherë, unë ka liru ovaj krepi, krejt akuzëve. Pas ju liru të për krejt akuzëve, sepse e di njëherë general, gjithë jetën general është një liru qofë në pension, qofë jo, këtë ma kanë thënë edhe të tjerë general që kanë pas këtu në studio, pas këtyre ju pa ditë shtetin Kroata, po? E keni pa ditë shtetin? E keni pa ditë, po dishka halaj është ajë procesë. Për qëka e keni pa ditë? E ka pa ditë për shetë, përse jëmë konë i akuzumë pa ku farë. Në dy akuzate i këmë të regu vetën që s'kom kur farë fajtimi në të akuzate. Pas të në zhvillimeve general, a ka ndru sielja shtetit Kroatë në raport me juve, apo jo? Pa jo, së muna me thonë që ka ndru diqka tash. Gjithmonë e kom një nivet në altë, saj përketo edhe pritjeve. Këtë okej. Ndërko, shumë njerës kanë pytur dhe kanë bërë pytje. Pse një generali kalibrit e tilë, me një përvojë dhe suksese ka që më doa në Kroaci, nuk erdhe në luftën e Kosovës? Pyetje shumë e mirë. Pse nuk erdhe general? Pse se një. Në atë kohën ishe i paditëm nga Hagë. Dhe me thonë, akuza ime ishte e mësheftë, po i paditëm. Zdo largim imi nga Kroaci ka qenë me herë, më kështën... 98-ën ju ishit i paditur? 98-ën. Kjo ka gjithë 93-ën me dashki gjepi. Po? Me dashki gjepi mu më kanë ndërupi dëtyres. Kretë fajtën më kanë qitë mu. Po? E Hagë ka posë. Kretë informatë dhe i ka posë dhe... akuzatët e gashme. Në thonë, arsyeja ju pëthoni është që keni qenë në dëshgim? Këm qenë... Apo i paditur? I paditur në Hagë, dhe me thonë, i Hagë. Tajnë e upturnisi e bëjnë sekrete akuzata. Pse ju ka ndalu kjo për me orë në Kosovë në luftë? E dytë. Pse? Se se këshu Kroacinë, këshë në qëti në Burgë. Masë parë Shqipëria, pa Amerikanë të kretë. Gjyqin e Hagës e ka kryua, e Amerikanët e ka kryua ta. E ata e mbojnë bëkqyrin, se ata e financojnë. Po?
Cila është arsyeja tjetër? Arsyeja tjetër, pa marrë parasysh këto. Kena pas një mledhe. Split. Kur? Që aty para... Kur ja kanë para filimit. Që kanë qenë për para unë këtë rëgohë, kush ka qenë, atë vesh me folë. Kam lezu që ka qenë Bedri Selmani? Bedri Selmani, Naim Shalja. Kanë qenë dhe prej Bosnës Shqiptarë, kanë qenë prej OQK-s, kanë qenë prej Ushtrisë Qendrore të Kosovës, kanë qenë Tom Berisha. Edhe natë mbledhje... A ju kujtuat viti, general? Ola, tas viti, s'muna. Para luftës, apo? Para, diçka para, diçka. Në dhe të gjosh, shtot? Shtot, shtot, te, të që aty dikum. Edhe atë natë në mbledhje, une... Mirë këmë, ju këmë thonë. Unë isë jam e interesumë për komandë. Në tjetë komandantë dikush prej Kosovës, atërë u bo Selimi. Ajë në te... Më falë tute, më falë. Kjo më ledhe me iniciativë të ku ju mbajtë? Me iniciativë, u mbajtë... Tash të di bashkë kush ka qenë iniciatorë, po më ledhe ka qenë, vaj. A kanë qenë iniciativa, më doket ka qenë për këtysht për Ushtrisë Qendrore të Kosovës për. Edhe unë jo të regova, tash unë nuk jo me interesu me konë komandantë. Unë jo me interesu me për punë. Unë po jo bëj planifikimin e shlirimit të Kosovës dhe planifikimin e gjitha operacionëve. Unë vendlinjen, votonin, e du me zemër. E jo për interes për pare. Mas këti mbledhjes, atërë, këta kanë bo një gabim, kush e ka bo se di, atërë jënë hi një besed një beset ilegale me Agim Çekun. Në i në marrë aty vesh që me bashkëpunu në atë drejtim. Edhe mas ajo shku në penzion, për një herë për një Agim Çeku bo komandant. E jo mas e bo të ashtë Agim Çeku komandant, që ako me bo në të atë. Unë së punë me konë në ndimë si një ështëtarë temë që në Kroaci në atë kosë ka posë kur farë rezultate. Po ju sa po tha që s'keni qeni interesumë për me posë përgjësi komandusë? E, s'kom posë, po qysh më atë ashtë më bëhatë. Onë kashë me ndimë që bëhatë komandant njeri që u lindë prej Kosovë, që u lindë në Ushtrinë Qendrore të Kosovës. E kam po që e keni përmenë Sulejman Selimin? E, ato e kom posë. Dërmen, ajnë e tjetë komandant, unë do t'ja bëjt gjitha planifikimit. Planifikimit do t'i bënit nga Kroacia? Unë ka së tjerë, ju më konë nga shumë edhe me dollë këta. Tash, diçka nuk po shkonë, ose s'pe ju kuptoj. Ju po thoni që s'keni mujtë më orë tu, sepse keni qenë... Sigurësht, i njo. Për njo, po në dytën, unë këmë qenë i gatë shumë. Edhe me prunë vetën atë pozitë të rëzikë shumë. Emrimi Agim Çekut, juve ju këthejmë rapa? Po, emrimi, ja që qenë, tash e kene bo komandantë të ndë, gjithë që qërstojnë. Ju kene posë Luantë. Luantë Shqiptarën i kene posë. Por Luantë do të mi pri Luani. Musë më interesan, a je i mirë, a i keqë, mu më interesan, a din, a ki rezultat, e s'ki rezultat. Mirë, po më trego general, qka ka ndryshu pse Agim Çeku është mru komandant, e qka nëse do të vazhdojnë të ishte Sulejman Selimi, për juve, pse do të ishte ndryshe? Pse ju do të pranonin të vinit në Kosovë me Sulejman Selimin komandant e jo me Agim Çekun?
Që marrë në të dhe dje ka qenë, që është me thonë vaj, në në muë e tasha i mu më komandu mua. Po që ka pasë rëndësi kjo minimum rani të muslimë? Rëndësi, tjetë rëndësi e, në qëfë se ka pasë, atëre o dashtë më konsultu edhe me mu. A ju kanë ofru komandën juve, general? A ju kanë ofru juve mi avdhën komandën UÇK-së? Jo. Kur? Ata që kanë përpunuar me Akim Çekin, që Akim Çekin, kur në në bërë një tash. Në në thonë, juve ju pas ka këtu mrapa, emrimi Akim Çekin general, apo komandant? Po, o hardë Akim Çekin, masi që e kanë qunë penzion, o hardë këta, o dashtë me thonë, generale, dreqë në tonë këta, që të i kemë punë, po shkojmë, se që të i në morë veshë. A ka pas një marveshje në atë mledi? Sigurisht ka pas. Dhe cëtë kanë qenë pikat e marveshjes? Nëse i marim mënë sot? Shtatë copa, ne s'po du të ashtë me i treguaj. Shtatë pike e në konë. Marveshje. Cëla ka qenë pozita ose rol jëtë në atë marveshje? Rolë i... Qfar parashije i për ju në atë marveshje? Si antarë. Që ka me vetru, që është me vetru, e i prunë 7 pika, ato 7 pika di ku që ka këthyje kiton, ku që ka këthyje më se di. A kanë vazhdu me qenë? Të mund shme kontaktet edhe mas kësaj kohë? E treta. Unë kom qenë general aktiv. Gjdo shumje e ushtëris duhet me të dhonë pëlqim edhe kryetari Kroacisë. Kam përshtypje në general që një njeri kur donë më orë me luftu në vend vetën e gjenë rrugët? Gjenë rrugën e gjeta, po njësë nuk e në të knaqën. I kanë gjetë tjertë. Po i kanë gjetë tjertë, po ju vetë thëtë që s'keni dashë më marë përgjithë si komandusë e general? Jo, kur nërë. E dhëmë po përshë përse dhëmë? Mu e interesantë vetë puna. Nëse ju ka interesu veç puna në atorë, thona, pse po ju pengon pra që ka qenë Akim Çeku komandant? Po, së më pengon ko që po rezultatën mu po më pengojnë. A kësë po të vi ju dëshirë që përshemull Pejen, Gjakoven, një pjesë Prishtina, dhe ku me shliru ushtria shqiptare Kosovës, para natës. A ka posë mundësi? Një natë për para hinë qytetë. Atëre kje historinë matë knaqëmë. Mirë, po i kuptoj, po i dëgjoj arsyet e juja pse nuk keni qenë aktiv në luftën e ushtrisë qytetare të Kosovës. Ka pasë një kontakt tjetër përveç asaj? Ja. Keni bërë pika për mbrojtjen e vendit? Keni shkruar diçka, ju keni dërguar diçka? Gjithmoni ju këtëru, po i nuk konë me Akim Çekin. Mas ziso heri, ku më thonë, që me bo, qysh me vepruhe. Dhe në thonë, keni komuniku me Akim Çekin, ku në kura është ndru komandant? Në mes telefonit satelit. Keni komuniku vazhdimisht? Po, si, unë e mojë menë si sot, e thirë Akim Çekin mas hyrje së natës, o Akim Çekin, po ku je? Tha në Kleçkë, po qa po lybë në Kleçkë, po merë komandën e delë të zveçane atje. I bëne diso sene taktike. Sa dhe aso dite, Kosova ishë kompletne. Vesh dikush me padollë të zveçane. Ju i keni kërku, Akim Çeku, që ato ditë shkojnë zveçane? Shkojnë zveçane të gjithë komandën. E jo në Kleçkë, qa përvinë Kleçkë, komanda ma 7 që uhinë atë. Dhe cëla ka qenë përgjigja ti, qëfar ju ka thënë? Tha, e për ja bojtë, tanë që u dollë. Si? Tanë që ka qenë Prishtinë. Dhe që ju pas këni pasë komunikimet vazhdush me Akim Çeku? Kumë pasë, disa herë, po janë ato, sigurisht NATO i këto i kanë inqizu ato lidhjet në telefonit satelitë. Po, përveç me Akim Çekun, me njerës të tjerë që e kanë udhëhequr luftën e ushtrisë qytetare të Kosovës, keni pas në i kontakt?
Thash mas për parë, kur si janë drejtu të one? Kur si janë drejtu të one? Ata kanë gjetë njërën që do të avodheqë, mas e kini gjetë të urdoni. Njërë. Po e dëgjojmë edhe këte qëfar po e thënë ju për luftën në Kosovë. Po nga Kroacia, luftën në Kosovë, keni parë me shpresë që duke e ditur potencialin ushtarak të madhë që e ka pasë Serbia, që Kosova dhe të mund të qliroj? Kër u hinë ato, ato do të me ju falenderoj edhe Blerit edhe Clintonit. Unë e kom ditë mirë se do të vjen dhe të shlirimi Kosovës. Ato popli shqiptarët zgudon kur me harru. Intervenirimi të NATO-s, po së qërështë SAD-s edhe Britanisë madhe. Ndërko, pas lukte, po përbalën njerëz me procesës gjysore, si që një përbalur, ju janë përbalur edhe ish komandant të UÇK-s në të njëjtin tribunal, ku keni qeni edhe ju, po ka dhe të tjetë që sot janë një gjykat tjetër speciale. Kër kom qenë atëre s'ka qenë kërkush për Kosovës në Hagë. Mas që jëmë dalën e për Hagët, atëre e ka nërë. Ka qenë një situatë. Ndërko, janë vite, momente ku kanë kalu gogja do vjetë prej kohës ku ka përfundu luft, apo përbalemi me luft dhe potencialisht me një luft e cila mund të marë përmasa tjash zakonshme në këtë qëfar pëndod në Ukrajinë në general. A ka një rëzik tjetër duke njohur Putinin dhe qmendurit e ti që mund përhapet lufta dhe më shumë? Po, si mas mendimi tim, kjo operacion që ka marë Rusia, Putini, për operacion special që për thirën, atë operacion e kanë planifikue shumë doptë. A e kanë planifikue doptë, a s'kanë logarit në rezistencë të Ukrajinës? E kanë planifikue shumë doptë. Se planifikimi e gjdo operacionit, që se planifikove operacion shumë mirë, 90% do t'jepë rezultate. Që se operacionin në fillim, likësht planifikot, atëherë s'ka edhe rezultate. Po të kërkoj një koment për këte pamin që kemi këtu. Janë bombardimet e fundit në fabriken e Çelikut në Mariupol, Azovstal që quatë. Dhe njerë, regjia lutën mundësisht një këtheni ato pamin, sepse këtu po bombardohet me artillerit më të rënda, me disa tipe loj raketash që janë të jashtë zakonshme. Fatë këtësisht janë trupa njerëzish të vrarë, të vdekur. Kjo general është një diçka që zi ushtarakisht, ndështë ta ka emra, po kështu për ne që nuk kemi ushtarak, duke të merri madhë. Dhe më thonë, fillimi luftës në Ukrajinë ka qenë përdorimi masivikisht i raketave toksore. Qunë ato raketet tok, ka prejanizjes që jasë ishin, ka dhe bera, lansera që për kaqushët që për raketojnë. Qitha ato mjete, jonë të ndalushëm si mas konvesisë luftarake. Se ti nuk mundesh me raketa me gjujtë në për qytetë. Se ato nuk janë qash precize. Për atë loj, ka shumë viktima civilve. Tu ka edhe që që bojmë të ratë një zloqinë. Krimi luftë. Krimet luftët më dhaje, që kanë bo rostë. Putini ka planifiku këtë operacion me kryu për 4-5 ditë. Por shumë keqë kanë planifiku, a i ka dhonë këse parosh zrash një desantë, që e vëmë këta. Desantë a aerorë, i ka quë,
ka Kijeva, por ti ku të qënë desantët aerori, lëshon, ata munën me jetu 2-3 ditë, ditë vinë njësit më brapa linje mu ju bashkuhe. E aty kanë... Mirë general, ju po thoni që planifikimi i dobët të Rusisë, por shumë të tjerë thonë që një rezistencë i jashtëzakonshme Ukrainës. Ukraina ka dhonë një rezistencë shumë të madhe, po së shreshtë mas 4-5 ditëve, se në fillim kanë qenë pak këtë befasumë, por duhet me ju falendru edhe botës që e dërgoj armë kundra i tenkve, kundra i aeroplanave, lojlosh armatime ndryshme për mi o ndihmue. Ata ka nërë në veti që thonë, edhe duhet me ju falendru edhe kryetarit të Ukrajinës të gjenit mirë. Ka menagju mirë. Unë e këmë dhonë një deklarat me tretin, e atë deklarat që këmë dhonë atëre, sot është në fuqishëm që kryetore. Dhe më thonë, Ukrajina aja këmë mbrojt, po shumë rrezik i madh është që ato dy republika të Ukrajinës që janë... Luhansk e Donetsk ato dy. Që janë në lindje, që Rusia zgudzon vetën me dhonë se humse. Ashtë shumë e rëzikme që ato dy republikat e onë me izaptue, edhe një piesë nga Krimi, që me pas një dalje. E kjo është një rrezik i madhë për Ukrajinën se në të dy republika. Në lindje jetojnë rust. Sigurisht Putini që kome dhonë me dalë në votime për mu bashkan gjitë Rusisë. E në basë tyne atërë Rusia i shposi republikët vetë. Dhe dhe kjo është një scenari që mune me pritë për Rusve. Po, a gudzën Putini general? Rusë kanë fillu e në fillim me Kijevën me marë, mërzu pushtetin, me qitë pushtetin e vetë, edhe kretë Ukrajinën me marë. Qaj ka qenë qaj planifikim, bliskrik. Po, a gudzën, sepse shumë njerës të ashtonë që mund ndodhë dhe ma e keqe, a gudzën Rusia, Putinin këtë rast me hynë luft me NATO-n, me sulmune një për shteteve të NATO-s? Po, këtë Rusia u tregua si një luan e steropolit, i papirit, që Ukrajina për detë bolë, qysh me janisaj me hynë luft edhe me NATO-n? Armët kimike? Shumë shtirë. Ai i frikson botën që do të përdorë. Por që do përdorim i bërthamore do të jetë edhe këthimi për Rusin për i NATO-s. Që ose ai një rakete qënë bërthamore në Ukrajina po në Evropa të mërë të mimoa tri në vetë. Do më thonë, saj përket asaj, onë jam i mendimit që Rusia nuk do t'i përndoruaj. Nuk do t'i përndoruaj. Potencialisht edhe sa mund të zgjasë ose kur mund të përfundoj kjo luftë si pas gjykimit tuaj ushtarak? Si pas gjykimit, shumë, nashtë edhe një mujë, mas tepi një mujë, dë. Deti planifikon Rusia mi marë që të dy. Republika edhe me dalë në Krimë atje. Po, e këthejmë edhe një e në Kosovë. Ju jeni në Kosovë për të bo vizita ndryshme, dhe të keni edhe takime me zyrtarë të shtetit, si një general shqiptarë që ka luftu në Kroaci, do të takoni me ministrat e qeverisë Kosovës, të pak të me ministrin e punve
të mbrojtjes në fakt, sepse tek vone kemi këtë ministrinë e mbrojtjes dhe po mësohem me këta terma, me ushtarakët tonë keni pasur takime, keni takime, do të takoni? Po, kena pasë, kum pasë dhe takime edhe për para, sa kam selimi komandanti, njerë i kum vizituë, ta shumë vjenë mirë që do të kemi edhe një shëqni me ministrë e mbrojtjes, me generalin edhe me tjerë politikana. Mjën mirë, në gjithmonë i gashëm i ndihmu. Ishte kënaqësi, General Rahim Ademi, që ju kisha në emision. Faleminderit edhe ju që më keni thirrë. Faleminderit, vërtet ishte kënaqësi, ishte paraherë të kemi një intervistë ekskluzive në një studio televizive në Kosovë me Generalin Rahim Ademi, nga cilin morëm rrëfimin ekskluziv të jetës së tij, për kaq sa kishim kohë për shumë gjëra të cilat për qytetarët e Kosovës do të jenë ose ishin ekskluzive, më që jemi në fund të emisionit. Faleminderit shumë edhe një herë. Shëndet. Faleminderit. Ju jeni mirë. Faleminderit. Miropafshim, shikues të nderuar, në emisionin tjetër.